Politologu Ermal Simja së bashku me disa përfaqësues shoqërisë civile shpallën sot lëvizjen për të bashkuar të gjitha partitë opozitare. Në një konferencë me gazetarët, Simja deklaroi se Forumi i Dialogut Politik do të takojë çdo parti, pavarësisht nëse është e majt apo e djathtë, duke nisur nga Partia Demokratike tek Lëvizja Bashke e Arlind Çorit, duke synuar bashkimin e të gjithë faktorëve opozitar në betejën kundër kryeministrit Edi Rama. U bëjmë thirrje të gjithë forcave politike dhe organizatave të tjera opozitare të bëhen pjesë e këtij procesi, duke lënë mënjan interesat e ngushtë politik dhe në shërbim të mundësimit të ndryshimit të qeverisjes në Shqipëri. Sipas Ermal Simjas, treja janë qëllimet kryesore të kësaj lëvizje. Krijimin e turistnisë së nevojshme për zgjedhje të lira, të ndershme dhe të barabarta, sipas rekomandimeve të OSBE-Odirit, fuqizimin e opozitës dhe bashkëpunimin për një front të përbashkët dhe të besueshëm opozitar, pa prekur identitetet dhe specifikat e secilës parti, mbështetje së funksionimit kushtetues të drejtësisë në luftën e tij për goditjen e korrupsionit dhe narkotrafikut. Thirrjet për bashkimin e opozitës gjatë muajve të fundit nuk kanë qenë të pakta, por deri më tani ato kanë dështuar. I vetmi bashkëpunim mes forcave opozitare u arrit në tetor, ku të gjitha partitë parlamentare, me përjashtim të Arlind Çorit, vendosën të mbështesnin kandidaturën e Florian Binajt në garën për Bashkinë e Tiranës.